Jemi rikthyer yje të mëngjesit, ndërkohë po i shërbej një kafe një studenti nga këto të shkencave sociale, sepse do tradita që të jemi bujtës të jashtëzakonshëm, plus është edhe super kafe dhe për më tepër të ta bëj batutën e ndyr. Pasi të marrësh diplomën, kjo do jetë hera fundit që dikush ta bën ty kafën dhe ta shërben se kamarier ligut të pret vëlla. Vetëm gjithçka ke për të na thënë, lutem sa më afër mikrofonit. Mirëmëngjes, tregoj pak publikut si quhesh, kush je, nga je dhe pse je këtu. Okej, okay. Enrico Peçulaj, student i filozofisë viti 3, Fakulteti Shkencave Sociale. Nga Vlora je? Apo? Po, nga Vlora. No, e mirë, mos u mërzit, s'do jemi të gjithë nga Labëria. Siç thotë dhe ajo Barceleta. Ndërkohë miq të dashur, me sa duket studentët e Fakultetit të Shkencave Sociale, edhe pse ishin në ballë dhe në krye të protestave, ashtu si dhe pedagogët e tyre, të cilët kanë shpallur grevë dhe bojkot, me sa duket ka një kthesë të ngjarjeve dhe pas kanë marrë një vendim për të rikthyer në mësim, nuk e di pse ka ndodhur, nuk e di çfarë ka ndodhur, për ta kuptuar apo për ta zbuluar, sigurisht do të flasim me Enrikon, që është student tek ai fakultet, ndërkohë që ai merret pak me Vernjanon. Kishe pirë një kafe Vernjano? Sigurisht kishe pirë. Beshaka. Nuk e di. Masa e mbrapsht. Beshaka. Enrico, çpatet. Po ua mblodhi, ua bëri rrupsup. Nuk ishte ndonjë kthesë kështu radikale, domethënë, nga ishte thjesht me fjalën në dorë. Mbase ishte diçka e pritshme, pas kaq kohësh, pas edhe pas presioneve të qeverisë, nuk mund të themi që e lam vetë se deshëm. Po edhe ëngrit pak presion. Edhe qeveria ka bër presione, edhe në ç'kuptim kur thua presione, çfarë nuk kupton? Po e para njerë studentët janë friksuar një pjesë e mirë. Pjesë e mirë vinë nga rrethet, nuk kanë mundësi ekonomike që të përballojnë jetesën në Tiranë. Qoftë edhe protestën. Edhe kur u thuhet që do humbasësh vitin, do rish kod, domethënë, vjen në Tiranë, nuk po bën mësim. Kanë dhe presione nga prindrit, kanë mundësitë ekonomike janë të pakta. E janë presionin. E dyta ishte pedagogët tanë shpallën grevë, asambleja e pedagogëve, cila ishte nuk ishte mbledhur ndonjëherë në historinë e Universitetit të Tiranës. E mblodhën pedagogët tanë për herë të parë. Asambleja shpalli grevë, po këta burokratët e fakultetit që administrata zakonisht nuk punojnë kurrë, gjetën një nen aty që thoshte që greva nuk mund ta shpall asambleja, duhet ta shpall sindikata pedagogëve. Po ne s'kemi sindikat. Edhe pas 3 ditësh punëdhënësi që i bie rektorin këtë rast ka drejt të heqë nga puna. Qaj. Edhe pedagogët nuk është shquen për nuk kam se t'jenë Skënderbej, kuptohet. Se këtë vit na kanë habitur, shumica pedagogëve kanë qenë për mirë, kanë qenë qendrestar, kanë ndenjur aty me ne, kanë folur, e kanë ngritur zërin pa pasur frikë, po ka edhe nga ata që kanë kredi, thonë, edhe s'kan çapën. Qartë. Ndërkohë miqtë dashur, po flasim për zhvillimet e fundit që po ndodhin me protestën e studentëve. Me sa duket ata që ishin më agresivët, qendrestarët dhe inteligentë në sjelljet e tyre, ata të shkencës sociale, sigurisht, me sa duket, sikur po i lajnë duart me protestën. Pyetja që po i bëj të gjithë atyre që po na ndjekin në këto momente dhe me gjithë Enrikos që është këtu në studio. Ka që ishte protesta? Ja, nuk se ka, s'më takon mua ta them, ishte kaq protesta, për mua dhe jo. Për grupin tënd shokëve. Për mua shoqe. Kjo nuk ishte disfat, domethënë. Nuk jemi në një situatë kështu kritike. Nuk ishte disfat, ishte një mënyrë që zgjodhëm ne pas lodhjes madhe, kemi 2 muaj që nuk flem, kemi 2 muaj që merremi vetëm me protestën. Edhe ishte një mënyrë për të kthyer pak në fakultet, për të riorganizuar, për të masur forcat, edhe për të krijuar lidhje të reja me pedagogët, me gjithë studentët. Çfarë mendoni? Besoj pas sa kohësh do ketë prapë, do lind prapë diçka. Okej, në këtë moment ka pasur dhe protesta juaj ka ndikuar në shumë zhvillime shoqërore dhe politike në Shqipëri. Si e përflisnin dhe e përmendni në bisedat tuaja me njëri tjetrin sjelljen e Ramës, ministrën e rrethërsimit dhe çka ka ndodhur në Shqipëri në këtyre 2 muajve që kanë qenë zhvillime të vrullshme, duhet të thënë. Po se di, pa... Ju e perceptoni atë sjelljen e tij si pak arrogant, si pak manipulativa, apo e shihni si një gjë të ndershme dhe si dikush që ndoshta është duke përpjekur për të bërë gjën e dur? Po të ndershme, nuk e gjykoj dot shumë moralisht, po. Si kryeministër, domethënë nuk është s'është i denjë. Okej. Në këtë emision gjithë opinionet janë të lira, thonë. Nuk është se jemi habitur pas
edhe pasi doli Rathangelsa, edhe pasi bënte si klon për rrjetet sociale, nuk kemi habitur, domethënë. E kuptoj. Po protesta në fillim nuk ishte asnjë qëllim që ndryshonte skenën politike. Jo, donin ato 8 pikat tuaja. Dhe me qëra fjalët ato 8 pikat bëhet fjalë për paktin për universitetin, ti e ke lexuar? Po e kam lexuar paktin. Si të duket? Në raport me 8 kërkesat tuaja? Po pakti për mua është një mënyrë për ta anashkaluar problemin kryesor, domethënë, që është ligji. Edhe mbase mund të ishte treguar pak më zgjuar me atë paktin. Votën studentore nuk e ka arritur. Ka ende 10%. Ne kemi të drejtë sa 100 pedagog. Një student ka drejt vote sa 100 pedagog. Domethënë, një pedagog ka drejt vote sa 100 student. Po, e kuptoj kundërta. 10%. Tarifat e masterit nuk janë ulur. Domethënë, një luftë bëj, kjo luftë bëhet për tarifat e masterit. Sigurisht. Paguan 1.800.000 lekë. Po, ndërkohë të verbrit duhet ta vërtetojnë me dokumenta nga e parë që janë të verbër, por mund edhe të mos i mbushet mendja. Ta bëjnë me prov. Po. Ka shumë përtalet. Në përca fakultete bursat nuk janë lëshuar ende. Kuptoj. Për vitin 2018 njëherë nuk ishte lëshuar asnjë bursë. Ndërkohë ju e zaptuat universitetin tuaj, shkollën tuaj apo si juridiku apo? Po zaptim mund ta quajmë, po jo në atë mënyrë. Jo ato skenat që ndodhin. E zgjodhëm vetë në një mënyrë tjetër, e lam derën hapur. Organizuam një tip pagore aty në hall, mbledheshim, flisnim, diskutonim, shfaqinim filma. Administrata punonte, dyert ishin të hapura, policia nuk kishte pse të hynte. Po pse ndodhi ajo që ndodhi te juridiku? Keni pas kontakte me bashkëpunëtarët aty te juridiku? Kontakte, nuk është se kemi, ja kemi shpjeguar njëri tjetrit sepse zgjodhëm ta bënim ashtu, po thjesht u shpërndat me far pikë, domethënë kur u rikthyet nga pushimet e vitit 3. U shpërndam, nuk i humbëm komunikimet, po u shpërndam, domethënë ishte për pak e vështirë të ruash kontakte për organizim. Shpërndau i tha se erdhi Gjermani. Po. Po më thoje? Dhe nuk keni fare kështu komunikimi. Nuk e keni vazhduar. Kemi, po nuk komunikojmë në mënyrën si do organizohemi, domethënë. Ata zgjedhin vet, ne zgjedhim vet, mlidhemi di studentësh edhe. Cili rrugën e vetë, e rëndësishme ishte që kishte bojkot, do me të ndërin farë pike. Ndërkohë, mesajët në 069-392-6-46 kanë filluar të vinë dhe njëri pyet ju mundi Rama që të gjithve? Po kjo nuk apo ishte... politika, kush ju mundi Rama apo politika? Në përgjithësi. Kjo nuk ishte ndeshje boksi, do me të po të që ndeshje boksi... Kur proteston ndeshje është? Po të që ndeshje... Kur proteston dhe kërkon diçka, ose ti që proteston e fiton atë që kërkon? Ose ai që ka gurin dhe arrën dorë, nuk ta jep dhe fiton ai. Po ne kemi fituar. Sipas te keni fituar. Po kemi fituar vëmendjen e të gjithëve. Okej. Okay. Kur nëse kjo nuk ishte garë për vëmendjen. Po para se të dilim protest, askush nuk priste asgjë nga ne. Që janë këta studentë thosh. Okay. Nuk din asgjë, rrin për kafe gjithë ditën. Kur dolëm u habitën. Tani presin çdo gjë nga ne. Edhe ne kemi për të bërë diçka, domethënë. Okej. A nuk mendon ko të bëj një pyetje personale. Unë në këtë vështrimin tim paktën mendoj që gafa juaj e madhe ishte në ditën që i vendosët ultimatumin e parë të famshëm që ishte protesta në kulmin e vet te Ministria e Drejtësisë, që ishte ultimatumi në orën 16:00. Te arsimi së dashë drejtësisë, a nuk mendon që atë ditë duhet ishte thjesht shumë ndryshe dhe do kishte pasur tjetër histori ngjarje qoftë ju do kishte thënë, "Ah, nuk e respektove këtë ultimatum, po mirë, po vendi ultimatumin nesër." Tani po të kthehemi të gjitha. Apo ishte kollaj për të përçarë. Të gjitha episodeve që kanë ndodhur, ajo protestë ka qenë aq e rëmujshme sa nuk dihej se kush e vuri këtë ultimatum. Se nga do shkonim, se domethënë po të kthesh gjitha këtyre episodeve ka mund të ketë gafa pafund, po nuk kanë rëndësi. E kuptoj. Ishte aq e madhe protesta, kishte aq shumë njerëz, kishte aq shumë vrull sa as ultimatumi as që nuk mund ta. Me çfarë fjalë me ato shokët e tu në Universitetin Ismail Qemalin Vlorë, ke folur ato që pritën ashtu Ramun, i nje ata? Po nuk i njoh se jam rrit në Himar po. Çfar, më keq se koma ishte edhe Himar në protestë. Nuk i nje, nuk i kam moshatar. Ndërkohë, miq të dashur, kaq ishte protesta e shpirtit për ju në 069-92-6-46, ti si ndihesh sot? Si ndihem? Tani shpiva kafe ndihem më mirë po. Më mirë. Qartë, je gati për mësim domethënë. Unë nuk shkoj në mësim deri të hënën. Shkoj të hënën, pastaj do fillojmë të flas me shokët. Ne në Fakultetin e Shkencave Sociale po krijojmë një union studentor. Okej. Okay. Pedagogët besoj janë hapat e parë për të krijuar një sindikat. Edhe thash, pas pak kohësh do lind prap diçka. Nëse tani do bëhet nga brenda, mbase bëhet në mënyrë ligjore, ne do bëjmë presion nga poshtë edhe ata do përgjigjen nga lart. S'kan çfarë të bëjnë.
Dhe të shojmë se si do shkoj kjo histori. Enrico, një pyetje të fundit, ke diçka për të thënë moshatarëve tu, kolegëve tu student? Duke përfituar nga ky moment? Po. Kolegëve, po ju them studentëve. Koleg student. Ata të paktën po ju them atyre që protestuan me mua, që kanë qenë 2 muaj me mua në rrugë aty në fakultet, domethënë që ky nuk ishte fundi. Ne kemi krijuar diçka të madhe, kemi krijuar një kulturë rezistence që edhe po duam ne, po mos duam ne, nuk ka për të shuar, domethënë. E kuptoj. Edhe në mendjet e njerëzve kemi ngulitur diçka që nuk ka për të ikur. Bashkë me këto, me zaptimet që kemi bërë, kemi ngritur idenë një universiteti të ri, kështu që u kthyem së kthyer në mësim. Atë ajo ide ka për të mbetur, domethënë. Ka për të ndryshuar universiteti, harroje se ka për të qenë ashtu siç ishim para se të futeshim, para se të vinin protestë. Që ishte një thërtore për ekonominë e familjeve shqiptare. Enrico, të falenderoj që na erdhe, na vizitove në studio dhe të uroj shumë suksese me protestën apo mësimin dhe karrierën dhe makiaton. Sa karriere. Enrico, suksese dhe faleminderit edhe një herë. Miqtë dashur, do rikthehemi me sekonda pas një shkëputje të vogël publicitare.